të njëjtën Parlamenti miraton për bërjen e komisionit hetimor mbi korporatën elektroenergjetike shqiptare. Të vendimori kryetari i Kuvendit Pëllumbi pas kërkesës së Partisë Demokratike, edhe pse kryetari i grupit parlamentar socialist u shpreh se nuk është koha. Sa më herë keni bërë ajo sot ka ardhur si kërkesë, juve më një herë se vetëm do të marr grupi. Kur ti jet në agjendën e parlamentit do të marr një vendim që cili do shpaloset në mbledhjen e parlamentit. Ç'kini? Ç'është emra ashtu si kryetari i Kuvendit? Jo, nuk është fare çështje emra, çështjet e emrave është në fund fare, pasi bëhet vendimi. Mbledhja e byros diskutoi gjithashtu mbi mocionin për debat kërkuar nga grupet parlamentare të Partisë Republikane dhe asaj Demokrate të Re. Majoranca propozoi që mocioni për çështjen e integrimit të kalojë në seancën plenare të datës 3 maj. Nga ky debat parlamenti do të dalë me një rezolut si dhe do të shqyrtohet për herë të parë projekt ligji për integrimin. Çështja xhame u diskutua sërish në mbledhjen e byros parlamentare. Ballistët kërkuan që kryetari i Kuvendit të mbajë qendrim, duke konsideruar të turpshëm votimin e rezolutës seancën e kaluar. Ndërsa legalistët kërkuan që kryeministri të përgjigjej në një seancë pyetjesh për rezolutën e miratuar në 12 qershor 2003 nga Kuvendi për marrëdhëniet Shqipëri-Greqi. Për këtë çështjen çame, për zgjidhjen e problemeve që kanë të bëjnë me efektet e ligjit luftës të vitit 1940. Dhe pyetja e dytë është si janë zbatuar nga qeveria shqiptare pika 4 e rezolutës që shprehet. U bën thirrje qeverive të dy vendeve që mbi bazën e një vullneti politik të uthequr nga fryma e mirëbesimit të punojnë për gjetjen e zgjidhjes racionale të kënaqshme të çështjes së pronësisë çame në Greqi. Do të mbështesja zotin Spahia që brenda kalendarit zoti kryeministër të harrojë ato udhëtime dhe agjendat apo sfidatat e veta që organizon dhe të vit të përgjigjet për këto probleme kaq madhore që ka Shqipëria. Për majorancën çështja çame quhet e mbyllur. Dhe të gjithë duhet mësojemi që verdiktet të japin institucionet kushtetuese janë të padiskutueshme gjashtëkusht. Pas konsensusit me opozitën, socialistët janë zënë me njëri tjetrin për barazinë gjinore. Meshkujt u përfaqësuan nga Namik Dokle, ndërsa femrat nga Makbule Çeço. Debatet të tilla bëni edhe ju me gratë PD-s, a kupton? Dhe unë do të përshëndesja të gjitha ata burra deputet që kanë firmosur dhe bën nisëm legislative. Zonja Çeço. Edhe dekreti presidentit nuk qëndron fare. Zonja Çeço, ne nuk mund të flasim a priori. Pra nuk është vetëm çështja e faturës, sepse për faturën mua s'm ka prish askush mendën as ndonjë tjetër. Unë kërkova të futet në seancë, për derisa është futur në punë komisionet, futet të trajtojnë. Në seancë futeni kur të doni, zonja Çeço, por nuk keni të drejtë kërkoni faturë nga qeveria, sepse ligji është miratuar dhe qeveria s'ka patur asnjë objekcion për faturën. Për faturën jeni të lirë ta bëni si të doni ligjin. Pra, nuk kemi asnjë objekcion për ligjin. Presidenti i Republikës ka kërkuar rishqyrtim të projekt ligjit të miratuar nga Kuvendi për barazinë gjinore. Mosmarrveshja me zëvendës kryeministrit Dokle dhe nënkryetares të Kuvendit Çeço ka vazhduar edhe pas mbledhjes së byros parlamentare.